Drafti i Partisë Socialiste për hapjen e listave nuk është një formule komplikuar për ta u lënë ballën. Kreu i grupit të PS tha se një kandidat nëse do të zgjidhet dhe butet pa mbështetjen e partisë, duhet të plotësojë legitimitetin demokratik, që sipas tij buron nga fakti që renditja e kandidatëve nga partitë politike mund të thyhet. Kandidat që të zgjidhet deputet pa mbështetjen reale të partisë politike duhet që të përmbushi legitimitetin demokratik për pasur votat, sepse kjo nuk mund tjetë që mblidhen 36 veta në Tiranë, marrin secili nga 300 vota dhe ai që ka 301 është deputeti. Ky nuk është legitimitet demokratik. Pra legitimiteti demokratik buron nga numri votave që kanë mbështetje. Dhe në këtë kënd vështrim, fakti që lista ose rënditja e partive politike thyhet nga mbështetja që merr një kandidat, ky është një hap shumë i madh. Taulant Balla nuk e priveshton mundësinë e miratimit të draftit edhe pa dakordsinë e opozitës jashtë kuvendit. Unë nuk e besoj që Partia Demokratike do të vetë përjashtohet nga ky proces. Nëse nuk e bën, ndryshimet kushtetuese kanë ndodhur. Listat janë hapur dhe zgjedhjet 25 prillit do të bëhen me lista të hapura 100%. Në krahasim me draftin e Rudin Hajdarit për hapjen e listave 100%, Balla shes si më të drejtë propozimin e bërë nga socialistët. Ka dhe një propozim nga një deputete e opozitës parlamentare e cila ka këndvështrimin e vet. Me opozitën parlamentare është më e thjeshtë sepse puna do të zhvillohet në komisionet e ligjeve. Aty do diskutohen gjitha, por unë i qëndroj propozimit ton i cili është i vetëmi propozim që i bën bashk të gjitha këndvështrimet. Taulant Balla drejtoi dhe mbledhjen e grupit të Partisë Socialiste në kryesi. Raport TV mësoi se aty u diskutua drafti për hapjen e listave dhe Damian Gjiknuri e shpjegoi atë para deputetëve.